Diçka e cila më ka shqetësuar shumë, edhe Bardi, në momenti që ka dalë nga shtëpia, kanë qënë statuset e një pas njëshme të menagerit e ti, që në kanë shqetësuar realisht shumë, sepse kanë qënë ofenduese, fyese, poshtëruese, dhe diku ka qënë një postim që spesifikisht thoshte ti Bardi nuk e për ta parë kur të dalësh vetëm do e shohësh, do i gjosh këngët dhe do qash, dhe Bardi sigurisht nuk ka qenë okay me këtë deklarata kur ka dalë. Normalisht nuk mund të kemë marrëdhënie të mirë me dikë i cili është prerur në mënyrë të tillë pa më njohur dhe pa e ditur situatën me Bardin, Po kështu mirë, që po marrëdhënia e Bardit aktualisht me menaxherin apo nuk kjo kanë është diçka? kontakt, jo, nuk kanë Nuk kanë kontakt fare, kontakt? jo, nuk kanë kontakt. Sara, a mund të jesh ti gruaja që e Jo. shkëputi burrin nga Jo, menaxheri? e kanë thënë edhe këtë në komente, po mendoj që Bardi ka pasur mjaftueshëm arsye pa ndikimin tim fare për të arritur në konkluzionet e